trajtohen këta policë, pra do të mund të zhvillohet një gjëgjë ndaj tyre, do të ketë një lloj komunikimi, si mendoni ju që do të veprohet në këtë rast? Jo, asesi, Serbia zyrtarisht, ligjërisht nuk mund të arsitoj rëmbimin e tyre në asnjë formë. Serbia nuk mund ta quaj as arrestim fare, për shkak se arrestimi nuk kupton që duhet kapet dikush në flagrant në kryerje të një vepre penale. Kështu po e quajnë, po thonë që të njëjtit janë kapë territorin e Republikës së Republikës së Kosovës, por besoj që tani edhe faktori ndërkombëtar e di fare mirë se ku janë arrestuar zyrtar, ku janë rrëmbyer zyrtarët policorë. Por po e përsëritim shumë herë se për Serbia vetëm don të çetë paraqes filma të tillë sikur se ka paraqitur gjithherë, përderisa zyrtarët policor kanë qenë në kryerje të detyrës së tyre zyrtare. Shqetësues është pak sa reagimi i opinionit publik tani në vend, ku ndoshta mendojnë që të ngjyrosin ose të bëjnë kritika politike dhe të përdorin zyrtarët policor në formën e tillë. Ata pra janë zyrtarë policor të këtij vendi që kanë qenë duke ushtruar detyrën e tyre me nder, dinitet në ushtrim të sovranitetit të shtetit dhe se nuk do t'i nënçmojmë për asnjë moment, sepse ata janë marrë në tradhti. Po, por zonë Rudari, nuk është se elemente tilla nuk janë përdorur politikisht në të kaluarën. Pra, e kishim kryeministrin, dolën sot deklarata saj, kishte thënë pra që në pushtetin tuaj serbët, pra arrestonin policët, i çarmatosin ata dhe më pas duke se situata vije kretinë. Duhet t'i ndalojmë, t'i ndërprejmë kushdo që duhet, kushdo që është në qeveri dhe kushdo që është në opozitë, duhet t'i ndalojmë këto reagime të tilla për shkak se nuk duhet t'i bëjmë zyrtarët policor ata që i shfrytëzojmë në mënyrën më të mirë dhe mundshme për cilën do veprim dhe t'i bëjmë kurban për cilën do çështje politike. Po, dhe ka qenë një reagim edhe i sindikatës së policisë së Kosovës, si të kanë kërkuar urgjentisht lirimin e zyrtarëve policor, me që si pas tyre, rëmbimi i tyre në këtë formë prej autoriteteve të Serbisë është shkelje e çdo marrëveshje në kundërshtim të çdo parimi të normave ndërkombëtare, derisa Baki Kelani, zëdhënësi i policisë së Kosovës, ka deklaruar se kidnapimet prej forcave serbe në këtë mënyrë i kanë përdorur edhe në të kaluarën si metodë për të mbrojtur kriminalet, çështën që e diskutuam edhe në momentin më parë, nëse një gjë të tillë do të mund ta vë sikur shteti i Serbisë për të kërkuar